Do thot po, pastaj qije do thot rreth 25. Abdurrahim Islami është i bindur se e ka gjetur kush e kreu sulmin mbi kuvendin e Kosovës. Ky prokurori prokurorisë speciale në fjalën e tij përfundimtare tha se këtë akt terroriste kanë kryer katër aktivistë lëvizjes vetëvendosje. Andaj ai pati një propozim për trupin gjykues në lidhje me Frashër Krasniqin, Adhe Arifin, Egzon Halitin e Adea Batushën. Propozojnë gjykatës, që gjykata të vjeshtojnë gjitha këto prova, dhe se marrë këtë gjykim, në në basë të cilët do të shpalë hajtorë dhe të denoj të shqiptoj dënimit, pajtje me të skozita të zorën të qitë. Në fjalën përfundimtare, Islami paraqiti përmes videoprojektorit të gjitha fotografitë që janë marrë gjatë procesit të hetimeve. Ai tha se ka prova të mjaftueshme që Adhe Arifi e Egzon Haliti kanë blerë motorin që është përdorur në sulmin e 5 gushtit të vitit 2016. Po ashtu ai ka treguar edhe fotografitë ku sipas prokurorit paraqitet Adea Batusha duke blerë telefonin nga i cili është dërguar një email për marrjen e përgjegjësisë. Islami po ashtu foli edhe për ekspertizën e bërë nga FBI. Biroja Federale e Pretime ka dhe konstatime se mendime se videot dhe imazhet e paraqitura nuk kanë qenë të favorshme për analizimin dhe krahasimin e personave që kanë qenë në motocikletë në ato. Por krejtë kundërt në kësaj, thot mbrojtja, Ramiz Krasniqi që mbron Adhe Arifin tha se ky proces nuk do të duhej të ishte lënd gjyqësore. Sipas tij të gjitha provat i shfaqsojnë të akuzuarit, ndërkohë që foli edhe për gjykatën. A gjykim lirus do t'i bindë të gjithë se gjykata është e arrestuar mbrapa ligjit e jo mbrapa partive politike. Fjala ju dha dhe vetat dhe Arifit, ky tha se ka vetëm një arsye që ata po gjykohen në këtë proces. Prej fillimit e keni nisur këtë proces të munduar politik me qëllimin e qartë, që t'ja bëni gjyqin e lëvizjes sonë si terroriste. Por ky fjalim i pengoi kryetarit të trupit gjykues pasi e cilsoi atë politik. Jemi ndëruar që të ndërhyj në qofë se vazhdani me përmbajtje politike. Edhe avokati i Frashër Krasniqit tha se nuk ka asnjë provë që inkriminon katër të akuzuarit. Madje avokati Tom Gashi, duke qenë i bindur në pafajsinë e klientit të tij, pati një propozim interesant për gjykatën. Nëse ka kryer këtë vepër, atëherë e meriton dënimin maksimal. Fjala ju dha dhe vetë Frashër Krasniqit, edhe ky tha se i gjithë procesi është shoqëruar me deklarata kundërthënëse të dëshmitarve, por edhe me veprime të kundërligjshme të prokurorisë. Sirje Lloj tha se nuk ka frikë për dënimin. Nuk na intereson edhe nëse ju na dëndoni, sepse për neve është e rëndësishme çka mendon qytetarët e jo gjykata. A gjykimi për këtë rast do të shpallet këtë të premte?